Frida. Kjo të thot në koranisht, përshëndetje, unë që e Mariana. Do me thonë, unë marë motrën time, dim koranisht dhe japonisht. Në gjuhën korean. Bravo. Po, dim ta flasim, ta shkruajm, ta lexojm dhe gjithashtu ta këndojm. Hajde këndoj një herë, se për të shkruaj të... Shpresoj që të na e pëlqeni. Hajde, suksese. E këndojm Kill This Love by Blackpink. Ajda, nga kjo këngë kuptova vetëm ram, bam, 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 bam. Me një fjalë, këto ishin të shkëtyre si performansë dhe të dopta si këngëtare. Kemi që t'i bëjmë. Edhe për fatë të keqë, Azia, këtë erë në X-Factor Albania nuk mund të kalonë. Sarange jo, anjon nga se jo. Kam samidam. Kam samidam.